është viti 2014. Shumë banorë të Tiranës zgjodhën sheshin Skënderbej për t'i uruar mirëseardhjen. Janë të rinj e familjarë që shijuan shfaqjen e fishekzjarëve në qiell, organizuar nga Bashkia e Tiranës. Nëse do t'ulje kokën poshtë, rreth tymit të kapsollave që hidheshin kuturu, ishin kontrasti që shoqëroi natën e ndrimit të viteve. Kjo ishte gjithçka morën kryeqytetasit në atmosferën e ndrimit të viteve. Shoh se keni dy panetona në duar. Gëzuar dhe juve. Ishit këtu në ndrimin e viteve? Pa tjetër. Ishim arë për të festu këtu. Si ju duk? Ja kaluam shumë mirë. Juroj gjithë shqiptarëve gëzuar. Tani në këtë moment ku do të shkoni? Tani do ikim në shtëpi. Dhe gjëja jonë më rëndësishme tek familja. It was beautiful, very beautiful. Disa të tjerë zgjodhën të dilnin pas mesnatës. Më shumë për fëmijët kemi dalë tani. Si mas 12-s, menduam dalin vetëm për fëmijët. U mlodhët besoj rreth rrjezës tuaj? Ja, vetëm familja. Familja. Ne burë e duat dy fëmijët në fjallë. Mbrëmjen e vitit 3 e kalova shumë bukur me familjen si gjithmonë. Do më thonë, ato gjeli deti, do më thonë që janë tradit për familjet shqiptare. Që kishtë ashtur mami të avëllinën edhe këto. Po tani? Tani po dali me shoshën time dhe me prindrin e shoshës time. E ndërsa sheshi boshatisej, rrugët e ish blokut po gjallëroheshin. Janë të rinj që ju drejtuan lokaleve të natës. Ky është urimi që shoqëroi këtë natë, të parën për vitin 2014.